Ndjekës të Hoqë Albania ju përshëndes. Ndodhemi në bibliotekë dhe pranë meje është Mira Selimi, vajza nga Shkupi, e cila dashuria për shqiptarët dhe Shqipërinë e ka shtyrë të ndërmarrë një nismë për hapjen e një biblioteke në manastir, e gjitha me libra shqiptar. Mira, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë. Asgjë, lutem. Pikë së pari, ndodhemi në një bibliotekë. Çfarë kuptimi ka për ju biblioteka dhe librat? Ne që jetojmë në Maqedoninë e Veriut, ajo që na mungon më së shumti janë pikërisht bibliotekat të mbushura me libra shqip, kur mungesa më të madhe ka ndjerë qyteti i alfabetit Manastiri, duke marrë parasysh se atje u themelua edhe alfabeti i Kombiton dhe mos të kesh sot asgjë në gjuhën shqip atje, duke përfshirë këtu edhe një bibliotekë, është jashtëzakonisht shumë skandaloze. Përposh atyre ju mungon një bibliotekë, ne të Shkupit dhe nëpër qytetet e tjera kemi mundësi që gjuhën shqipe ta ruajmë edhe nëpërmjet shkollave, duke marrë parasysh se kemi shkollat e tona në gjuhën shqipe. Shqiptarët në manastir nuk kanë asnjë shkollë të vetme. Kishin vetëm një shkollë të mesme fillore të quajtur Goce Dëllçev ku mësonin në gjuhën shqipe. Tani edhe ajo shkollë po shatiset nga nxënësit shqiptar dhe ato po shkojnë dhe po regjistrohen në shkollat maqedone. E jashtëzakonisht shumë vërehet edhe mungesa e literaturës shqiptare, duke përfshirë këtu bibliotekën, ku qytetarët atje kanë filluar dhe ta humbasin edhe gjuhën shqipe. Kështu që formimi i një biblioteke atje do të jetë shpresë që shqiptarët në qytetin alfabetit do ta mbrojnë gjuhën shqipe. Ti shpesh vjen nga Shkupi në Shqipëri. Po. Si e konsideron ti Shqipërinë? Çfarë konsideron? Çfarë është për ty Shqipëria? Për neve që jetojmë jashtë kufirit të Shqipërisë, sidomos ne që kemi pak vuajtje, sidomos nga Maqedonia e Veriut, shteti jam është një mbështetje maksimale. Ndoshta institucionet qeveritare nuk e japin këtë për neve shqiptareve jashtë kufirit, duke marrë parasysh se e kanë edhe obligim kushtetues, por këtë e përmbushin qytetarët e thjeshtë, ku në këtë rast më së shumti më kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë të gjithë shqiptarët nga të gjitha qytetet e Republikës së Shqipërisë me libra. Domethënë ata që nuk e bëjnë institucionet qeveritare në shtetin am, e bëjnë qytetarët e thjeshtë. Ti ke ndërmarrë një nismë për hapjen e një biblioteke me libra shqip në manastir. Po. Pse kjo çështje? Unë mendoj që është jashtëzakonisht shumë e dhimbshme ta marrim parasysh që qyteti i alfabetit, duke marrë parasysh se manastiri është qyteti ku ka qenë edhe qendër vilajeti, dhe sot ai qytet ta asimilohet në këtë gjendje dhe të heshtet kur asimilohet, është jashtëzakonisht merruese. Ku në këtë rast në statistikat e popullsisë në qytetin e manastirit shqiptarët dalin diku 5% me regjistrimin e fundit të popullsisë, që kjo nuk është fare e vërtet. Pse nuk është e vërtet? Po i vizitove shqiptarët atje, do vërejsh se një numër shumë i madh i shqiptarëve atje i kanë mbiemrat e slavizuar, do më thënë me skipra, pashtesat, ato në statistikat e popullsisë nuk dalin shqiptar, pavarësisht se deklarohen të tillë, por ka edhe shumë shqiptar me mbiemrat të turqizuar, nën kupton që në manastir mund t'jesh gjithçka dhe vetëm shqiptar jo, duke ja ndryshuar edhe mbiemrat, duke ja asimiluar në lloj-lloj forme, përposa se mbiemrave asimilimi i ka ndodhur duke ja humbuar të drejtën e shkollimit në gjuhën shqipe, dhe pikërisht ka qenë zgjedhja jashtëzakonisht shumë e shpejtë, por jashtëzakonisht shumë e duhur dhe më së e nevojshme që ta bëhet sa më shpejt një bibliotekë shqiptare në qytetin e alfabetit. Deri tani sa libra ke prodhuar? 30.000 libra në të gjithë trojet shqiptare. Të gjitha në shqip. Po, të gjitha janë në gjuhën shqipe. Sa i përket nismës që ke ndërmarrë. Po. Çfarë mesazhi përçon? Për çë mesazh tek të gjithë të rinjët shqiptar që nuk duhet t'i harrojnë trevat e tyre të cilat ju përkasin, duke përfshirë këtu qytetin e manastirit, pasi që shumica e rinjëve në Shqipëri, por edhe në Kosovë në disa vende, nuk e kanë pasur informacionin se ku ndodhet ky qytet. Qyteti i manastirit mbart në vetë një peshë shumë të madhe historike. Ky qytet duhet të vizitohet sa më shpesh, atje duhet të frymohet gjuhë shqipe dhe nuk duhet t'i falim ato gjëra që na takojnë natyrshëm neve shqiptare. Për nismën që ke ndërmarrë, ke marrë mbështetje nga personazhet e njohur shqiptar? Po, ka marrë mbështetje nga personazhe të shumë të njohur shqiptar, duke përfshirë këtu të parin Adik Rastën, pastaj ka pasur edhe shumë të tjerë pas tij, por unë mendoj që duhet edhe më shumë të përfshihen sidomos VIP-at, pasi që nuk është patriotizmi vetëm për të bërë shqiponje nëpër Instagram edhe nëpër rrjetet sociale, por është momenti që duhet kontribuojnë për shqiptarët kur ato kanë më së shumti nevojë. Realisht kam shumë presione, sidomos nga Maqedonia e Veriut kam shumë presione dhe ajo çfarë kërkojmë më së shumti e kërkojmë mbështetjen e shqiptarëve, pasi që më shumë se kur kam nevojë për mbështetjen e shqiptarëve, kam shumë presione.